Bajamet janë ndërrarorët më të mirë për organizmin. Ato janë të pasura me magnez, kalium, fiber dhe protein, të cilat janë shumë të rëndësishme për mbarvajtjen e funksionit të shumë organeve në trupin e njeriut. Ekspertët thonë se këto fruta të thata duhen konsumua regullisht për të ofruar një larmi përfitimesh, duke nisur që nga ulja e kolesterolit e deri tek rënja në pesh. Këto përfitime mund të merren edhe duke konsumuar një sasi të vogël bajamesh çdo ditë. Duke ngrënë 4 bajame në ditë, trupi juaj do të marrë 6 përfitime direkte. Fillimisht, një zemër të fortë, kolesterol të ulët, mendje të mprehtë, kocka dhe dhëmb të fortë, si dhe do të hiqni dorë nga mbi pesha. Ekspertët thonë se nëse njeriu ha bajame të paktën 2 herë në javë, ka 30% më shumë gjasa për të mos shtuar në peshë. Këto harorë janë të domosdoshëm për uljen e nivelit të sheqerit në gjak e të rëndësishëm për shëndetin e diabetikëve. Bajamet dhe nën produktet e tyre rekomandohen kundër diabetit nga shumë ekspertë të fushës.